orë lezër dhe motra shqiptar. Në një ditë të tillë, në 28 nëntor të motit 1443, Skënderbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! U shtakon suket kom, kush i makumi dervish? Tërgo! Danush emrin ma thonë, nga dera fisnike e topijajve. Dhe i veshën. Dunç! A i gjete kuajt? Dunç, bërë!